nuk kanë respekt për vetën e tyre, a kupton? Janë njerëz që nuk duan fare. Jos jam. Thjesht në ngjallin e veriut. Si mund t'jetë lindur? Çfarë i bën të mendoni? Të mendoj që i ka lindur diçka gabim që në genetik. Si mjeke? Si mjeke. Në këtë, domethënë, duke qenë si mjeke, kam po këtë psikologji dhe kam po këtë mendim. Ne jemi radikal, krejt të kundët me homoseksualitetit, bile të mos ishe e lejuar fare. Unë me morë vërse mi lokal, o fut një hebes homoseksual para 10 vjetëve, unë si kaloj mo, a fara ti lokal, jo para. Për mua ishte era parë që lija një takim të tjilë dhe normal kisha goxha frikë të shkoja. Në Tiranë, një nga lokalet e Tiranës bëhet një party gay. Dhe e pash më pëlqeu pa fund. E harova ishin tim. Pastaj erdhi takovit të telekomin, takuam, ku më qifte pas kangjelave. Në moment që e kam parë, i thash një shoku tim, sepse unë e kam frekuentuar për vitesh atë lokal, dhe i thash që të lutem mund të më prezentosh. Në atë se si mjemi në komunitetin tonë janë shumëta, po më përdorëra është në përmjet internetit. Më kërkoj që unë të shkoja të ka, jo? Shkova dhe ndërkoj që shkoja fëllet bëndë në tjërë. Më këthe u kurizin. Edhe union, kam dhe të më mbarë. Të fshesh, së pushje, është normal e vështirë dhe kjo ndikon shumë në lidhje. Sepse gjatë gjithë kohës ti do jesh i fokusuar të... që tjetrit më se kuptoj, do jesh i detyruar të gënjesh në shkollë, në familje, në këje. Disa persona nga familja ime e din, por shumë jo. Akoma jo. Familja ime normalisht e ka marrë vesh kur kam qenë i vogël. Janë gjëra që kuptojnë, janë gjëra që ndjehen. Nga familja ime dhe nga fisi im askush, asnjë. Familja e mori vesh, kisha harru Facebook-un hap shtëpi, internet, kisha lexuar të gjitha mesazhet e mia me të dashurin tim. Mbajtën një hapër brenda, nuk than gjë. Pas një hapë shpërthyen, u shpërthyen debate, ofendime, çdo gjë, pastaj kalojnë në për të uzi me grusha shkenma, dërsa i ka nga shpia një javë, ndimovi një shopë, pasë dhe ne më takuan në 4 mëngjesi më gjithë në rrugë. E më kërkun fali, ajde në shpia, ajde në shpia. Në kësot e kse dite jam shpia të ambishuar me ndim. Po me batutat vogla, e hapin që një vogla. Ka shën një ras, si pak më parë që e thash me ishmi keshën time, më tha më mirë të shkosh, shumë më mirë të shkosh me 100 meshkuj se sa ti jesh lesbike. Nëse ne mund të përmendim shumë shkurt sfidat kryesore me të cilat përballet komuniteti LGBT në Shqipëri, cilat do të ishin? Atëherë sfida më e madhe është familja. Problemi i coming out në familje për pjesën më të madhe të personave LGBT është të merri më i madhe në momentin që thyhet problemi me familjen, atëherë ja, ndjen shumë më të rehatshëm për të përballur çdo lloj sfide tjetër. Kur do flasim hapur se kemi menduar akoma? Janë disa kushte që duhen plotësuar që të mund të jesh e sigurt për atë hap që u bën. Të rjetën time, që kur kam qenë i vogël, në dje kam ditur. E ndjeja që kurioziteti im nuk ka qenë tek fema, ka qenë tek mashkulli. Njohja e vetes ka pasur disa momente. Për shembull, kam qenë smur kur kam qenë e vogël. Ushtrova në spital dhe aty rresh në dashuri me një infermiere. Dhe i thoja të gjithëve, shisa si të bukur ka kjo goca, shisa si të bukur ka kjo goca. Kur unë kuptova që e kam kuptuar që moshën 10 vjeç, 11 vjeç, pëlqen vetëm çunat.
nuk më nisi gota, po thjesht sforcoja veten që ta hiqja mendin nga meshkujt. Më duket se me mësuesen e anglishtes. Si çdo fëmijë nisi me mësuesen. My way up north, up on the venture I could... Por fejes dhe ma të skjus i shkësh herë. Por... Smajnë në një përgjitë konkrete. Kur shofi një cift mashkull dhe ferm, më duke shumë të vitë shumë tani. Êshtë bukur të shosh dy njërës kur duan. Shpresem që këtë gjithë na urojnë dhe atë të tynë. Fusaja e nusës nuk është se kam shumë... Se kam pasur në njërë dhe vazhdojnë mos ta kem shumë fiksim në një farë mënyrë. Më pëlqen që të vishëm thjesht. Edhe atë ditë duhet të kem diçka të bardh, apo në gjurë të hapu, po jo me gjinga minga. Fustanin e bardh unë e kam ndërruar dhe ndërrojnë. Më është... është nuk e di simboli bashkimit. Do më pëlqen dhe shumë. Që ta vish edhe unë fustanin e bardh, bash me partnerin time. Jam 18 vjeç akoma, normal që jemi akoma larg me kohë. Për atë vendim, për atë lloj statusi. Po që prapë imagjinoj jetën time me një mashkull krah dhe me fëmijë. Për fëmijë mendojmë vazhdimisht. Dhe janë në plan. Ky mit që ekziston që njëri pa tjetër duhet jetë femra, tjetëri pa tjetër duhet jetë mashkulli, për mua nuk është i vlefshëm, për mua dhe duket shumë vallallik. Puna femrave është seksualisht nuk është e drejtë që një nga partnerët ketë të gjatë. Sepse kemi një lidhje, këtë lidhje ne do konsumojmë si na vjen. Do konsumojmë si jemi me partnerin. Përveç anës seksuale, kjo nuk është lidhja vetëm që na bashkon. Ka shumë gjëra të tjera. Është fitore, është fizike, është mendrore. Ka shumë lidhje midis dy vajzave. Problemi tjetër më i madh është mentaliteti. Të thyesh mitet, të thyesh tabut, siç ka qenë dhe vazhdon të jetë homoseksualiteti, është gjithmonë shumë e vështirë. Unë jam i detyruar të shkoj në shkollë të tërë ditë edhe të përballesh me këtë diskriminim. Isha në kontakt vazhdueshëm me ofendimet që a mos uli ta na fito vdesësh. Është e vështirë të jesh gay apo lesbike në Shqipëri sepse diskriminimi ekziston pafund. Ne nuk e kemi ndjerë nga ana familjare dhe nga komuniteti gjerë sepse nuk kemi dalë hapur. Nuk e di se çfarë do ndodhë kur të dalim hapur. Kjo është edhe arsye pse po e mendojmë gjëre gjatë këtë gjë. Nuk është aq e thjeshtë. Dhe kam përshtypjen, ndoshta jam e gabuar, por kam përshtypjen që për meshkujt është më e vështirë kjo gjë. Po shkoja nga shokët e ngushtë, ku ata e dinë për mua, takoj ata, u futa në rrugës, që është errësirë. Ishin dy çuna para me, ku ishin çefur, po më prisnin që të kaloj unë aty. Edhe tjetri më del nga mbrapa më gjumë me dras kurriz, ndërsa tjetri, po më vitën a parë me thikë. Unë nuk vetë mbrojta. Unë mendoj që pika më e fuqishme e aktivizmit dhe fakti që gjërat kanë arritur tërë këtu vitet e fundit është pikërisht sepse vetë komuniteti ka mësuar të shëndrojë më pranë njëri tjetërit, të jenë pranë njëri tjetërit momentet që kanë nevojë, si për në momentet e coming out në familje, ose në momentet ku kanë vështirësi si financiare, si emocionale. Sepse nëse më përpara komuniteti organizojnë grupime shumë voglet, tipi 2-3 persona që kishin këtë orientim seksual, tani mund flasim për grupime shumë më të mdhaja. Po thyet pak e nga pak, burgu joni frikës po thyet dhe ne gjithmonë më shumë po dalim hapur, po dalim kontakt me njerëzit, po tregojmë që jemi më të mobilizuar, po tregojmë që jemi më shumë, fakti, jo sepse jemi bërë më shumë kohët e fundit, po thjesht tani ndjehemi më të guximshëm për të dalur hapur dhe
për të treguar tjerëve që ne jemi mes jush, jemi si ju, dhe do luftojm për të marrë drejtat tona, edhe nëse të tjerët nuk janë gatshëm të na japin. Nuk ndjehem mes mur, po nëse jam mes mur, oh, qofsh as mund gjë tjetër. Do kemi shumë shpenzime ke mjekët. Nuk është në sëmundje se jam vetë gay, nuk e ndjej vetën në sëmundje. Jam shumë e dashuruar, jam shumë e smur. Dhe nuk pret që të shërosh. Jam shumë e lumtur. Me hapa të vegjël dhe me dashuri të madhe, do ecim shumë përpara. Yeah.